Nëse për poja me kotër, në botë të informatave nga vritusit e fshatit, thanë që Ilija Dragovici me do polta të gota një 4-5 njerëz, kanë dalë në kodrën mbi Laush, që është e donë Laushen me Skënderaj, edhe kanë vritu Laushen, që i bjen më duk, aty lagjën e rrezve, dhe është i farë një bander që i thujmë na i elektropërqyuse rrymës tensionit lartë, edhe ka ardhë Ilija dejte ato banderat, ata si i thujmë ato përqyuse e rrymës. Edhe kemi dollu në Recep Selimi, në Kudrë, Skënderajt, edhe kemi vetë dhe im shku një të nuzë, ka në theshin që kanë shku ata. Edhe, po nuk pomë në i farë blevizje tjetër për posë qëto indikacionet që i përmenda. Na e kishim shajën që kur një e diçka me gjujë 3 herë për pjetë. Në mëngjesin e 5 morsit, Shani Getin e thrasin prej Shqipullin, telefon se ka pos që tha mërë dhe ka pos një telefon, edhe i thujnë forcat më dhoja për vinë për Skënderaj. Dhe më dhonë mëngjes 4 atë. Edhe Shani e ka pos 2-3 pika, telefonatave, një ka posë të stacioni, drejt të stacioni, që i dhashin informata në telefon, se atë nuk ishte telefona tjerë për pas telefona me kabla, Fix. fix, të më thonë, edhe i thojnë që shanis shumë forca jënë të junis për Laush, e thrasin këta që ishin ofër stacionit policisë. Dhe më thonë, është një të shilet një qytetarë dhe një Laushës, një Gjafer Babaiqi, që e ka posë stacionin e policisë për bollë. Këta dy e kanë informu dhe për Shqipulli e ka informu një kushëri jo një getë. Dhe në ndërku, kër e i thrasin Shanin, Shania e thret Ademin. Në telefon edhe i thët, Lausha po rrëthohet, sepse na morëm edhe lajmë që po rrëthohemi. Shania qunë 3 herë që shë keshim, shajnë për pjetë, edhe na u qumë që ata që orëm që e kishim s'kim pas, jënë ku këtë 30 kalashnikov, 35-6 kalashnikov, plus me tënë, 6-7 që kemi pas, këtë 30, në një pushko mitralet, 12.7 një gulinel, u konë... Me gjitha për kohë 12.5, për atë kohë ka qenë mjaft. Ja, u konë një, do më dhe ka pas 307 copa fëshek, qaj pushko, i vetëmi pushko mitralet që ka qenë këtë Kosovën, në atë kohë. Kushe banë të atë? Ata kanë pas Rahim Hoxha, o shkonë si mbikëqyrës për pushka mitraljez. Po në ditën kritike, në ditën kritike, Batilili u lutë. Apo ma jetë. Vla ju i Po, Halili. Alili, na dullëm dhe më thonë që ashtu qysh kemë Batishani e thret Adem Jasharin se e thrasin ata apet. Edhe i thujnë, nuk jo të rëthu Lausha po prekozi, sepse ta sheshojnë që forcat matë mëlloja jënë të shku, këtu në Lausha kanë orë vesna i Parisa, dhe më thonë që më smelon, kërkan me dollë me ndihmu Ademit. Dhe më thonë, Laushës ja kanë qitë një rëthë mesna i Parisa. Edhe ata të vjertë, forcat e mëdha sërbe, e kanë rrëthu Polacin, e kanë rrëthu përgjatë Klinës, dhe më thonë, goti Tërnovësin, dhe më thonë, dhe këtë këtë pjesën e prekozit e kanë rrëthu. Knepi Laushe e janë dollë snajperistat, në dy kodra që i kemi na, dhe qatë dit e kanë vro një njeri snajperistat në Laush, edhe e kanë vro një për rrezve, edhe e kanë vro një tjetër edhe një kaqken të shku rrugës. Snajperistat, të përdo, një të ndinë. Kështu që Bacilil, Bushka Mitralizi kishin 105 kila. Nuk më shumë i qunë kra për Miran Ruvenin. Se so, duke a i moli ish, i madha i moli që i thyrë anë moli të vijin. Edhe bashkë me një kushëri tjetër, me Smail Hoxhën, edhe me një kushëri tjetër që pëllit, drejtojnë Vajvodën, shkujnë e morën një kolit të Vajvod, e në gjithësin pudin e kanotavë, e lidhin për shkëmitralizim me trikom me armatur, edhe shtërngujnë me një armaturën 6 me një që mësme lu për pejpudi, edhe me koli e nxisin dektena një në bajrak i thujnë kodrë, ati ku duke i fabrike municionit, dukeshin kamionat e serve në rrugën e Polacit, ka parkuheshin, dilshin policia, ushtria. Tashme e dishi që nuk posulmuat Laush apo ja, e Prekazi? Dishim që posulmuat Prekazi. Ne kishim 370 copa fishek, edhe i tha, Batilin ja mur, jetë lojt edhe që ishë përgjecë për Laush, i tha, po ma jep një qitë dhe Rahimit, edhe unë e kisha një snajper, edhe, a i më tha mu, largo ti.
të thashtë, jo, unë qytu me ty edhe me thimë Dajaku me ne, edhe i kena gju një 107 të pa fyshek i kena argjit qatë dit. Ndërsa në përkaz për vazhdojnëte, sulmi. Për vazhdojnëte, granatimi, sa të mujtë, dhe më thonë granatimi, se kjo ishka gjysa ditës, 11 ditës, kjo puna që bëjshim na. Dhe më thonë, dhe kena ngri me kerë të kolit pushkëmitralitin, përmiqit një pik tjetër, me kujtu të ata që kem shumë orë më trona, se vetë bjejsh ajo. Edhe e hetë shumë kolin, e shti shumë një pru, lidhë shumë, aty e lidhë shumë, e smalve i vu da lidhke. Tani kur e kry shumë, i gjuj shumë 23 të pa fishek, e marrë shumë apetë, se s'pu shumë na mi qu se i ronaj, e që shumë një rrug tjetër. E ngre shumë molit, në për rrug molit, edhe që shumë një rrug tjetër, ba të lillë, dhe re saj ke marrë gjuj, edhe jetë lojnë, a tha, apo dhe një minë e marrë gjuj grejnë, atë një mësë miliona, dhe s'ke shumë fishek, 307 të pa në e marrë gjuj një 200 edhe 170 metrë. A patë rezultate, dhe pas efekti? Thojnë që e në vratë dy pëllit, mjetet e informimit, thojnë që në pjesën nga Laosha, aja kodra ku duke i ma mira, për të, dhe bo të litha i posha të jetë, të shaj pushkëm i të litë, u konë vija i rrë, u konë një metra. A u dhe gjej ke ndo një krismë, ashtu si që keni përbuju dhe dikush tjetër? Ja, në masanina jenë kotë tjera, jenë kotë noja, jenë kotë tupa, jenë kotë armë këndra e rurët noja, dhe më thonë e së shumë sufërt me këto krizmat, dhe e shumë su me armë leta me një krizmat, ashtë gju ishin tupa, tongësa, dhe ishin komplet krizmat tjera. Bacë e lillë, një ovë ditë me snajper, unë e argjova një 70 tupa snajperit një të ditë, qatë ditë, po një ovë ditë dhe ka morë snajperin u qejke në 4 më nxjesit, edhe dilke notën, e nderin më nxjes rike që u zdritke, ofër me po në i pozicion në tërbe, edhe mas një ove uftëf. Tëni, i ka morë një 5-16 nëkcion, edhe jarë një letër, o shku në Shqipëri, se e ka thira me të Krasniqi. Po, ndalimi, si e shpjegon, a më ndoni që vërtet nuk ka pas ditën kritike kur ka rena dhe mjeshari municion sa duhet, me që e përmendën disa herë, a ka pritë ma shumë pri bashkëluftetarëve ti të ndërhyjnë me që e ka pas një përvoj më të mirë, sidomos të rezistencë se parë për cilin folin me misionin e kaluar? Unë në thash edhe njerë për përsëris, krej që ka ndodhë ajo, ka qenë 70 topa fishek të snajperit i këmarë gjitonë, 170 dhe 200 batilit për shkometralitit. Armë tjera kanë qenë, nuk kemi afru na dhe jemi tut, na mund e më thot që atë durë, se tash o kalaj me folë. I këra një mua, i këra thonë, qëto krizma jenë dhe gjupi Laushe. Krizma tjera për Laushe nuk ka posë. Këto jenë kodhe orë matë noja. Prej fshatra tjera nuk ka posë? Prej fshatra tjera, unë nuk e di dhe me thonë pej Poljoti që ka bon. Një djallë, një Avnihuna ka orë pej vushtrije edhe në prekaz. Avni, që ati imbi jemi, po Avnihuna i thujnë, apo thënë. Edhe a i djoli ka një, ka mon një pushkëm i tret PKT që e ka posë edhe i ka këthy një pjesë të urtë afsërbe aty të lushtak në prekaz. Në jem lushtoku, kona i thujnë, unë po flasë që a thujnë, se dash me rajtë thujnë që folë cka të njësh, a thujnë pjesë e unë si kom po, po flasë me pjesën që e kom po, flasë e vërteta. A do tjera që e kom dëgju. Me gjithë datë, këtu fshatit Laush të ka posë tjera. Fshatit Laush u kondë me thujnë, fshatit Laush ka mujtë mordha, qareva, vojniku, edhe nuk ka kënë kërkush.